Mposhtja e shtetit islamik i dha fund një problemi, por hapi një tjetër. Vendet e ndryshme në Evropë, duke përfshirë edhe Kosovën, Shqipërinë e Maqedoninë Veriore, po përballen me vështirësi në reintegrimin e personave që ishin pjesë e ISIS-it, por që u kthyen në shtëpitë e tyre pas rënjes së kalifatit. Që nga fillimi i luftës në Siri e Irak dhe shpallja e kalifatit islamik, rreth 1000 persona nga Ballkani morën pjesë si luftëtar në radhët e ISIS-it. Shumë prej tyre u vranë, ndërsa pjesa e mbetur janë duke u riadhësuar. Vetëm në Kosovë gjatë muajit prill u kthyen rreth 110 persona. Gjyqi ndaj të të ashtu quajturve luftëtar të huaj dhe familjarëve të tyre të kthyer nga zonat e konfliktit nuk jep fund sfidës. Hasan Hasan nga Qendra për Politika Globale thot se tani është koha që këta persona të shradikalizohen. Shumë njerëz janë në një gjendje hutimi, e ndjej kur intervistoj njerëz që kanë jetuar me ISIS-in. Ne duhet u tregojmë se ajo çfarë u ka thënë ISIS-i nuk është e vërtetë. Ata u kanë thënë se ne jemi këtu jo si bandë kriminale ose organizatë terroriste, por se thjesht po mundohemi të zbatojmë ligjet e shariatit dhe rikthimin e islamit të vërtetë. Do të ishte shumë e dëmshme nëse këtyre ekstremisteve nuk u thuhet se këto nuk janë të vërteta. Gazetari dhe aktivisti të drejtave të njeriut, Shahriar Kabir, thot se sufizmi është rryma që mund të sjellë në botë cilësit më të mira të muslimanëve. The Western countries as well as many other countries, you know, they consider this kind of terrorism is... Shtetet e Perëndimit, si dhe shumë vende të tjera, mendojnë se terrorizmi mund të përballohet me forcë, duke parë si një variantë ngjashëm me terrorizmin e mafias, por ky terrorizëm i ka rënë një besim të caktuar, ide të caktuara, dhe ajo çfarë ata bëjnë e bën në emër të Islamit. Sufistët predikojnë Islamin e paqes, të pranimit dhe dashurisë për të gjithë, jo dashuri vetëm për muslimanët. Por analisti thot se vetëm me sufistët nuk mund të luftohet radikalizmi që i ka themelet në rrymën vehabiste. Shahriar Kabir thot se kërkohet angazhimi i tërë shoqërisë muslimane. Gazetari kërkon edhe angazhimin e institucioneve shtetërore që shtetet të ndahet nga feja, si dhe të pengohet financimi i radikalizmit nëpërmjet islamit politik. Right now we have nearly 1.6 billion Muslims and I do believe that për momentin kemi afro 1.6 miliard musliman dhe unë besoj se më shumë se 90% e tyre nuk e ndjekin konceptin e islamit vehabist, pra për krasit e Al-Qaidës dhe ISIS-it janë në numër shumë të vogël, por ata kanë armë, kanë para, kanë rrjetë global të gjihadistëve, prandaj qeveritë duhet të përballen me këtë çështje, të ndalojnë këto financime dhe të inkurajojnë demokracitë laike. E dyta janë dokumentet, ka shumë shënime në cilat promovohet urrëtia ndaj njerëzve të tjerë, urrëtia ndaj Perëndimit, ndaj vlerave si demokracia, të drejtat e njerëzit, humanizmi. Kjo duhet të thuhet, është përgjegjësi e dietarëve të Islamit, prizve fetar. Imam must have play a, you know, primary role in the Islamic societies. Mos funksionimi i këtyre shtyllave të shoqërisë është një mundësi më shumë që organizatat terroriste të përhapin idetë të tyre radikale, thot eksperti i sigurisë Hasan. Dështimi i shtetit e lë shoqërinë të pashpresë dhe ajo nuk mund t'i kundërvihet ekstremistëve. Në të rajonin ku ka patur konflikte, ISIS-i dhe ekstremistët u bën ide dominuese, jo sepse njerëzit i pëlqenin këto ide, por sepse ata janë më të organizuar dhe të pamërshirshëm dhe se këto shtete nuk kanë metoda për t'i kundërshtuar këto ide. Konferenca me titull Fuqia e kundër argumentit, Islami sufist dhe rritja e vehabizmit u organizua nga Fondacioni Heritage. Për zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.